Ende asnjë informacion rreth pronarit të jatit të braktisur në brigjet e Shëngjinit. Policia ka mësuar se SS Gjinjavuz ka qenë vetëm në jat në momentin kur është nisur nga porti i Tivarit. Burime nga grupi hetimor bëjnë me dije se po hetohet në disa pista, ndërsa dyshimet ekzistojnë se turku mund të ketë pësuar atak kardiak, teksa është hedhur në det për notim, apo ndonjë largim i mundshëm i jatit në momentin kur ai është hedhur për tular. Por ndër pistat ku po hetohet, është edhe ajo një pengmarje të mundshme për shkak të pasurisë së Javuz. Grupi hetimor ende nuk disponon detaje nga ngjarja, siç mund të ishin kontaktet e fundit të SS Gjinjavuz, jati të cilit u gjet në det të hapur dhe u sol në brigjet e Shëngjinit nga peshkaregjat. Policia shqiptare ka vendosur kontakte dhe me homologët në Turqi, ku e vetmja gjë që bëhet e ditur deri tani është fakti se SS Gjinjavuz nuk rënditet ndër listat e zeza të policisë turke.